Në pjesën e fundit të emisionit do të flasim për shëndetin e gojës, për shëndetin e dhëmbëve dhe sa e rëndësishme është që ne të zgjedhim klinikën e duhur dentare. Për të folur për këtë temë, un kam të ftuar sot Veronika Gjatën, e cila vjen nga klinika Kiss Dent, dhe Alba Gjata, përsëri nga Kiss Dent, ato janë nën e bi, kanë një biznes familjar. Klinika Kiss Dent është e juaj, ju punoni edhe me bashkëshortin apo jo? Po. Punoni si familje. Si familje. Por keni një staf edhe më të zgjeruar. Po, keni një staf. Për të kryer të gjitha shërbimet që ju ofroni. Unë doja ta nisja nga Alba. Sa rëndësishme është që ne të zgjedhim klinikën e duhur dentare? Atër, që të kemi një rezultat shumë të mirë. Diskutoj që është shumë e rëndësishme. Klinika dentare është si mjeku familjes, edhe tani kemi mundësi nga më të ndryshmet. Na edhe rritet sociale ne mundsojnë që ne të shohim sa më shumë klinika, por mendoj se duhet të vëmë re që klinika që ne shkojmë të jetë sa më transparente, edhe për sa i përket çmimeve, por edhe për sa i përket materialeve që përdorim, që të jenë materiale me standarde europiane dhe normalisht të jenë profesionistë në atë çka bëjmë. Sepse ne në rrjetet sociale shohim shumë. Shohim shumë. Por gata dimë ne që kjo është e dhura. Po, gata dallojmë ne që kjo është klinika. Po, normalisht duke parë që në rrjetet sociale ne publikojmë dhe punimet tona, kështu që një person pak a shumë edhe aty krijon një ide, publikojmë pamjet e klinikës tonë dhe publikojmë gjithashtu të tëra produkte që ne përdorim. Tashi ekziston interneti, ti mund të futesh atë emrin e produktit në internet dhe të shikosh çfarë produkti është ky, është produkt gjerman, është produkt amerikan apo është produkt po themi kineza ose një produkt jo në një cilësie maksimale. Ne përpiqem të jemi shumë transparente kjo pjesë. Cili është produkti pra që ju përdorni? Çfarë lloj produktesh përdorni? Ne përdorim produkte gjermane, japoneze, të Tokiyamës, që është një kompozit shumë i mirë për shembull, degudenti që përdorim për pjesën e protetikës. Do të thonë, janë produkte që personat nëse futen në internet për t'i kontrolluar, janë të certifikuara europiane dhe të një standarde shumë të lartë. Atëherë zonja Veronika, sa shpesh duhet të shkojmë ne për vizitë tek stomatologu? Atëherë, sa e shkelim ndonjëherë, harrojmë. Vetëm kur na dhëmbi kujtohemi. E vërtetë. Atëherë tek stomatologu mirë është të shkohet në çdo 6 muaj, sepse ti bën si puna check-up-i që ne nuk na është bërë edukata shëndetësore që duhet patjetër të bëjmë. Pra, në çdo 6 muaj, sidomos se me pjesën e stomatologjisë, edhe duke qenë pak e frikshme, le të themi, vjen nga sistemi që gjithë njerëzit vinë kur i vjen dhimbja, atëherë puna më e madhe na del ne, që ne të kujtojmë këtë pacient. Pra, ne në klinikën tonë kemi një sistem të tillë që në çdo 6 muaj i dërgojmë një SMS ku e kujtojmë për të ardhur, për të kryer check-up-in, për të bërë një kontroll, për bërë higjienizimin e gurzave, i cili duhet bërë në çdo 6 muaj. Sepse ka pacientë nga ushqimet, duampirësit, apo çajrat e ndryshëm, gjërat pikante me ngjyrë, ato formojnë vetë pëshyma, formojnë gurza, kështu që po besu se ka një diferencim, disa pacientë kanë më shumë gurza, disa kanë më shumë, disa, por kontrolli duhet bërë në çdo 6 muaj. Për të rriturit, për fëmijët në çdo 3 muaj patjetër. Akoma më e shkurtër kohë. A duhet që gjithë familja të shkojë tek e njëjta klinikë? Që dhe historia familjare të jetë? Do ishte mirë, do ishte mirë që shkojnë të gjithë e njëta klinikë, sepse të dëlloj punimi që bëhet, ne kemi një software, që në base dhe përmëndjet më vonë, që i bajmë të shënuar atë gjitha punime që bëjnë pacientët e klinika jonë, dhe normalisht edhe historiku mjekësorë është shumë i rëndësishëm, shumë probleme të gojës dhe transmetohen nga prindit e fëmija, kështu që kur ti ke dhe prindin aty dhe ke dhe fëmijën e bën dhe më thjesht diagnozën. Me gjithë atë duhet keni disa këshilla që ne t'ja japim prindërve për të mbajtur nën kontroll shëndetin e gojës së fëmijëve të tyre. Atëre, është fakti që fëmijët duhet të mësojnë që të vegjël është shumë e rëndësishme për higjienën dentare, që kur del dhëmbi parë, prindi me një garz duhet përpiqet t'ia pastrojë fëmijës me delikatesë. Normalisht në moshën e parë, themi fëmijës se sapo lindur nuk mund t'i pastrojmë dhëmbin. Po, është kryer ideja e gabuar që janë dhëmbqumshë do bien, po në fakt ato kanë shumë rëndësi për fëmijën, jo vetëm për pjesën e të ngrënit, po normalisht ndonjëherë ndikojnë edhe në dhëmbët e përhershëm që dalin nëse dhëmbët e qumshit janë të prishur. Kështu që duhet të edukojnë që fëmijët parashkollor për larjen e dhëmbëve normalisht me ndihmën e prindrit, pastaj normalisht dal nga dal duke i larë vetë dhe të prezantohen herët me kabinetin dentar, që në momentin që fëmija fillon kupton, edhe nëse nuk ka asnjë problem të caktuar, thjesht për një kontroll, thjesht për të familiarizuar me dentistin, që kur të vinë një herë të dytë të jetë i qetë dhe të jetë bashkëpunues. Është pak e vështirë të sjellësh një fëmijë në kabinet dentar. Ne zakonisht fëmijët kur vinë për herë të parë,
edhe në qoftë se kanë punime për të bërë, herën e parë nuk i bëjmë punim, thjesht i tregojmë ato mjetet me lezet, i tregojmë kjo është pasqyra, me këtë të rregullojmë dhëmbin, dhe bëjmë dhëmbin e bukur. Që ai të familiarizohet. Ne të familiarizojmë, i tregojmë me kamera interorale dhëmbët e vet, kanë qef se shofin gojnë në kompjuter. Do të thonë përpiqemi herën e parë të bëjmë vetëm lojra në mënyrë të lezetshme që t'i familiarizojmë. Pas herë të tjera fillojmë dal nga dal me dëshirën e fëmijës, gjithsesi do bëhen çik prindi pak punë në shtëpi, domethënë. Zakonisht kanë ecur shumë mirë raset me fëmijët edhe ambientohen shumë dhe ne tani kënaqemi se na vin me vizatime, na vin me vizatime herën e dytë, herën e tretë që na i bëjnë edhe domethënë është distraksion shumë i madh kur kjo. Plus kjo rutina që duhet të vinë çdo 3 muaj në klinik për të. Do ishte mirë sepse fëmijët domethënë nuk pishin dhëmbët çik më shpejt, personat e që është smalti është më i dobët, nuk i lajnë aq mirë dhëmbët, han gjëra më të ëmbla, janë shumë shkaktar që fëmijët duhet mbani çik më shpesh në kontroll. Megjithatë edhe të rriturve ju duan disa këshilla. O, të ofrojnë disa të tilla të rriturve? Patjetër, edhe të rriturve, e siç u thatëm përpara, check-up-i 1-6 muaj është i domosdoshëm. Ke dhimbje, nuk duhet të presim dhimbjen për të shkuar te dentisti. Çfarë përfshin ky check-up-i? Check-up-i përfshin domethënë ne shohim me gjendjen e gojës, bëjmë ato fotot intraorale që pacienti të shikojë dhe vet, se çfarë si që qëtësimi mund të ketë, bëjmë dhe grafit të vogla, digitale, që bëjmë në moment, në qofë se kemi në një dhëmë që dyshojmë që mund të ketë diçka, dhe normalisht qofë se është nevojshme pastrimi gurzave, jo sugjerojmë pacientit që të bëjë pastrimin e gurzave. Pastaj, në qofë se shojmë që ka diçka në që nuk shkom, lëmë një takim të dytë për të bërë një mbushje, apo qëfar dojë tjetër trajtimi duhet të bëhet. Përveç këti check-upit, atërë të, që do tjetë çdo 6 muaj, çfarë mund të bëjmë tjetër ne që të kemi një shëndet të mirë të gojës? Atëherë diskutohet larja e dhëmbëve dhe duket pak kryesore, por që shumë kryesore, minimalisht 2 herë në ditë. E kuptoj që njerëzit janë të dhënë me punë, edhe jo të gjithë mund të marrin atë furçë me vete, por të paktën në mëngjes dhe në darkë duhet patjetër larja e dhëmbëve dhe përdorimi i fillit. Ndonjëherë neglizhojmë fillin, po filli është shumë i rëndësishëm, se shumica e prishjeve të dhëmbëve ndodhin midis dy dhëmbësh që nuk duken në fillim, por ama ajo prishje ka ndodhur aty midis dhe kjo ndodh nga ushqimet që ngelin kur ham drekën e tjerë. Kështu që të paktën përdorimi i fuqes edhe higjiena është shumë e rëndësishme. Dhe të higjiena futet e pastrimi që thash dhe më përpara. Edhe të mos kafshojmë pastaj se gjërat forta. Gjërat e forta, mirë është me thikë me piru, aq më tepër në qoftë se keni mbushje të dhëmbëve të parëm, duhet patjetër t'i evitoni sepse rrezikoni të thyeni mbushjen edhe dhëmbin tuaj. Kështu që duhet jeni dhe më të kujdesshëm nëse ju keni mbushje në dhëmbët e parë. Ka për të shtuar diçka? Po, është kjo që përveç këshillës që duhet të vinë në 6 muaj apo higjienizimi, unë do të thosha gjithmonë sepse pacientët kur vinë me një dhimbje dhe bëjnë kontrollin tek dentisti, atëherë ata çuditen kur thonë që unë shkova për një dhe ata më nxorën 4-5 dhëmb. Kupton dhe ndihem pak si kështu. Në momentin që ne fotografojmë dhe e tregojmë, është me dukshme. Por, kur heqin një dhëmbë, unë e jam si këshilë, sepse ata nuk e ndinë fare do mos dëshmërim në përtypje, mungesën ati dhëmbi. Po e jam si këshilë që duhet të vendosin me njëra të dhëmbë, sepse heqa një dhëmbë, është si puna sa një druj shtrëmbër për i gjistivën. Fillon prishet gjithë harku dentar, vetëm nga heqja një dhëmbi. Shtrëmbërohet? Po, shtrëmbërohet. Po, fillon një dhëmbë para, një dhëmbë brasa, e pasaj dalin probleme që duhen patur trajtime të tjera, si ortodontike apo të hiqin disa dhëmb të tjerë, pra vetëm thjesht që unë kjo është një këshill që sepse pacientët nuk e ndjejnë shumë të domosdoshme. Nuk duhet të shkojmë direkt tek heqja e një dhëmbi, jo, do të bëjmë përpjekje që ta mbajmë jetë. Është një këshill që unë e jap sepse për shkakun kur ndodh që e lën gratë fundi që nuk kam më të dëgjoj, nuk i vën rëndësi sepse thjesht nga vendosja e atij dhëmbi sjell pasoj gjithë dhëmbët e tjerë, gjithë harku dental. Le të flasim pak për ju si klinik. Sa vite keni ju në treg? Sepse kjo i ofron dhe një lloj sigurie klientit. Ne kemi 15 vite punë që jemi hapur si klinik. Kizdent. Është një klinik, është një mundi jonë, kemi qenë jemi unë edhe bashkëshorti, më vonë doli goca dhe kemi gjithë pjesa sepse shqiptarët nga vet, siç e thashë më parë, janë skeptik nga pjesa e sistemit të mëparshëm, shumë dyshus, dhe ne kemi punuar shumë fuqishëm që të japim të njerëzit që pjesën e transparencës dhe të besimit, momentin që unë mendoj që në momentin kur unë hap derën dhe vjen një person te klinika Kizdent, ai ka besim. Gjëja më kryesore është ai beson çfarëdo që ti thua. Si e keni fituar ju besimin e pacientëve tuaj?
kemi punuar shumë fuqishëm për në disa drejtime për të rritur besimin. Për shembull, kur vjen një pacient në momentin që ne i bëjmë një kontroll të imtësishëm me kamera intraorale që e shikon vetë pacienti po dhe me një software dentar. Që çdo gjë është transparente. Është e kartelizuar. Çdo gjë ai mund të vijë mbas 10 vitesh. Ne mbrojmë punën tonë, por këtë e bëjmë për të pacienti. Pikërisht do të ndalesha këtu. Nëse një pacient vjen pas 10 vitesh, është shumë e thjeshtë me këtë sistemin tuaj të softuerit që ai ta rigjej kartelin e tij, informacionin e tij. Gjithë punimet që ka bërë tek klinika jonë. Neve përveç të fotot, aty ruhen edhe grafit që janë bërë të ndryshme dhe neve shkruajmë të detajuar se çfarë punimi kemi bërë, çfarë kaviteti ka qenë, me çfarë kompoziti është mbushur, çdo lloj punimi që është bërë. Kështu që domethënë është shumë transparent, ai mund të kthehet dhe pas një farë kohe dhe nëse ka bërë punime diku tjetër, bën diferencë që ky dhomë është bërë tek ne dhe ky dhomë është bërë diku tjetër, për të qenë sa më transparent, domethënë në punën që ne bëjmë. Ju brenda klinikës tuaj keni edhe laboratorin? Kemi edhe laboratorin. Kjo tregon që tek ju ne mbarojmë të gjitha proceset që na duan. Është vërtet. Deri në fund, apo jo? Është një ndihmë e madhe. Është një ndihmë shumë e madhe sepse përveç se ne në këtë mënyrë ruajmë ato cilësitë. Ne bashkë të laboratorit në ekran. Kjo është sistemi CAD/CAM që bëhen kurorat zirkon, metal, dhe bëhen të gjitha me kompjuter. Dhe më thonë, ka një saktësi shumë të madhe në përdorim. Jo të gjithë e kanë futur këtë aparatur, pasi është pak e kushtushme, por aman jep një rezultat shumë të mirë. Cili është materiali më i mirë që ne duhet bëjmë klofët, për shembull? Ka disa materiale, mund të themi që zirkoni është ai që është më me estetikë dhe nëse do ta rendisim pak më i shtrenjtëm, që do ta rendisim. Nëse do ta rendisim si pemë, zirkoni është një shi, është mbi. Po është pak më delikat, është më i fyeshëm në fakt? Jo, është më i fortë se metali. Është më i fortë. Është më i fortë nëse metali është 500 megapascal, zirkoni është 1500. Në përtypje është shumë më i fortë, por është më i lehtë. Është i thyeshëm kur hidhet, po ndodhem në gojë nuk është i thyeshëm. Është bio, nuk bën ato gingiva çapat e dhëmbëve që bën si. Është miqësor me mishin e dhëmbëve. Shumë, shumë, është shumë të nderon dorën, themi ne, sepse këto dhëmbë që kanë dhe metalin si përbërës brënda dhe si për porcelanin, në disa momente mund të jenë dyshus disa njerëz që ky ka vënë dhëmbët, sepse është pak opak. Kurse zirkoni jo fare, është super natyral. Është dhe ne kemi marrë këtë aparaturën që është me 5 akse, që rrotullohet, është mundësia, pra gabimi është zero, thot, vetë aparatura, është 100% në gjitha anët. Skanohet gojë, skanohet dhëmbët. Punojnë facetat me max, me porcelan, të gjitha, koronat, facetat, është e pa diskutushme. Sot njerëzit kanë filluar t'i vënë shumë rëndësi pamjes jashme, bukurisë, estetikës të gojës dhe jo vetëm. Me sa di unë ju ofroni edhe këto shërbime, apo jo? Edhe shërbime estetike. Po, atëre... Ti qka më shumë rreth po, këtëre shërbime? Po, atëre... Filler sa mbushet me acid hyaluronik, në Shqipëri kanë ca vite që janë futur. Fatmirësisht njerëzit po fillojnë të devijojnë një çik mos i bëjmë më tek parukieret me të respektin për parukieret, por t'i bëjnë tek një këmishë bardhë. Parukieret janë për të kryer flokët. apo në qendra estetike në të cilat bën shërbime një estetiste. Unë i sugjeroj gjithë njerëzve që nëse kanë dëshirë të bëjnë të tilla shërbime, t'i bëjnë ose te një dermatolog ose te një dentist. Ne me ligj kemi të drejtë ta bëjmë këtë gjë sepse njohim shumë mirë strukturat pra, anatomike. Pra është e mundur që këto shërbime mund t'i bëjë dhe një dentist. Po, mund t'i bëjë dhe një dentist. Këtë gjë nuk e dija, është e rëndë, sidomos pjesën e buzëve, këto linja që formohen këtu, domethënë tërë këto gjithçka që ka të bëjë me gojën dhe me pjesën e fytyrës. Po, me pjesën e fytyrës. Neve kemi një linjë shumë të mirë të fillers si që është e Teoxanës, është zviceriane, është një nga linjat më të mira, le të themi, në treg për momentin, edhe ka një rezultat shumë të mirë dhe mbi të gjitha shumë natural. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme se tani ndonjëherë njerëzit marrin frikë se shohin disa rezultate pak të çuditshme të eksagjeruara. Me këtë lloj linje nuk ndodh kjo gjë sepse rezultati dhe fillersi është i tillë që jep një rezultat të imasë natural, do më thëmë, shu që përveç kësaj ne kemi futur edhe radiofrekuencën mjekësore, mendoj se mund të jemi e para klinik që e ka futur një aparatur të tillë, mbase publiku i shtyr pak veshim radiofrekuencën sepse mund ta kenë në një qendër estetike, po doja të sqaroja që kjo që i kemi ne është mjekësore, ka një titër gjatësi vale, përfshin më shumë shtresat e lëkurës, shkon deri tek afër muskujve, dhe ka një rezultat pak më të thellë, më të dukshëm, si dhe nuk mund të shitet qendrave estetike, është një aparatur që u shitet vetëm studioveve mjekësore, qoftë dermatologjike, qoftë dentistrie. Ne kemi marrë në Itali këtë
është Dream Medit, po e them emrin sepse thash njerëzit mund ta shohin dhe mund ta kontrollojnë në internet. Edhe trajnimin e kam bërë në Itali, kemi ka filluar goxha të mirë pritet nga pacientët ky shërbim i ri. Edhe mendoj se ishte interesante ta reklamonin, sepse është diçka e re dhe jo të gjithë e din këtë pjesë që mund të bësh dhe të shërbimet e dentisti. Në fakt, ju kur merreni me pjesën estetike të fytyrës, me pjesën estetike të dhëmbëve, po. Kjo është puna juaj e përditshme. Pacientët dalin shumë të bukur. Çfarë ofroni ju për sa i përket pjesës estetike? Mund të jetë dikush që nuk ka probleme me dhëmbët, por i ka dhëmbët pak të verdh ose pak të shtrembër. Zbardhimi nuvol. Atë zbardhimi normalisht që ofrohet në përgjithësi është një zbardhim që vjen shumë natyral, domethënë në mënyrë që të dëmtojmë sa më pak dhëmbët, është ndryshimi dukshëm po natyral. Domethënë nuk mund t'i presim që dhëmbët jenë të bardha si ky divani këtu i bukur, por të jenë të bardhë natyrale. Përveç kësaj ne ofrojmë edhe aparatet estetike nuvola, që është një linjë edhe kjo italiane me qendër në Rom dhe në Londër, të Gjeo Ortodoncia, i cili i drejton dhëmbët, domos për adultët që nuk kanë dëshirë të vënë ato telat që janë pak jo shumë estetik dhe të bezdishëm, i drejton dhëmbët në mënyrë shumë estetike, sepse janë ca kallëpe transparente që vjen në gojë dhe nuk janë as pak të dukshëm. Dhe kemi mosha nga më të ndryshme, do me thënë që i vënë nga 14 vjeqë e sipër, profesionet të ndryshme. Dikur ka qënë që dhëmbët drejtojnë vetëm në një moshë të caktuar, po u rrite, i ku shansi. Dhe drejtojnë gjithmonë në të gjitha mosha. Nuk është asë njerë vonë. Nuk është asë njerë vonë për detuar dhëmbët, dhe ashtë më tepër në qofë se ke mundësi të detosh në mënyrë kaq të padukshme dhe estetike, ku ka më mirë, do me thonë. Unë doja ta mbyllim bisedën bashkë me një pyetje për zonjën Veronika, përse i përket sterilizimit, se ky është një merak që e kanë të gjithë kur shkojnë te dentisti. Si kryhet ky proces dhe sa të sigurt jemi ne në klinikën tuaj, në Kisdent? Unë jam shumë e fiksuar mbas sterilizimit. Je meraklie për këtë pjesë. Nuk fal, absolutisht nuk fal. Kam kaq vite dhe asnjëherë nuk e kam shkelur procedurën, do me thonë. Sepse është vetë linja e sterilizimit që ofrohet, që mund ta kenë gjithë klinikat dhe ka klinika që e kanë, por që ka një procedurë që nuk duhet shkelur. Dhe ajo është një procedurë e tillë që të gjitha veglat kur merren, që kalon në një linjë, është ultrasound që i shpërthen të gjitha bakteret, dhe pasi pastrohen dhe fshihen, ato plastifikohen dhe futen në autoklav. Autoklava nxjerr një dokument të printuar i cili thotë të gjithë procedurën, në sa minuta kryhet, për çdo një minutë ajo shkruan, kupton? Dhe në fund fare thotë, nëse nuk është shkruar cikli, thotë është gabim. Nëse është bërë sterilizacion, okay. Por sepse këto janë elektronike, po quajmë se në një rast kundër elektronike nuk na gënjeu ajo shiriti. Del vetë ato letra që janë të plastifikuara, veglat që punojnë dentisti, ato kanë një kolor, si është puna letrës lakmuse që kemi mësuar, që ndryshon kolori, për shkak nga roz bëhet në një tjetër. Plus që te dentisti mund të marrë sëmundje, ka shumë... Të rezikohet jeta, prandaj ky proces nuk mund të negozhohet. Bile është një thënie që më mirë mbush një dhëmball keq, se sa të bësh një sterilizim të keq. Dhe unë këtu e vë shumë theksin, që duhet punoj shumë dhe këto organe shëtërore për mos t'i falur të pjesa sterilizimit. Di shumë që abuzojnë. Edhe me këtë pjesë? Me këtë pjesë, është shumë e dhimshme, unë nuk falë të kjo pjesë. Bile dhe kur mjekojmë dhe mbëtan, harojmë na njerë që të marim se kemi dhe vegla, të reja, sepse nuk e kemi në edukat, janë zdoj gjithë sterile, nuk në mënyrë kategorike. Tani, ku do t'ju gjejmë ne ju? Ku ju gjejmë, kush është adresa? Cila është adresa juaj? Atëre, adresa jonë është Ambasador 3, pas stadiumit Qemal Safa. Një stadiumit Qemal Safa. Po, është një godinë e lartë, besoj se është kollaj për t'u gjetur. Jemi aty, te kati 3, apartamenti 19, po normalisht kemi tabelat caktuar se është recepcioni. Besoj se keni edhe një faqe interneti tuaj ku mund të gjenden të dhënat apo numrat e telefonit. Po, kemi faqe dhe në rrjetet sociale në Facebook dhe Instagram Klinika Dentare Kisdent dhe faqe webit www.kisdent.com. Faleminderit që ishit në studion e pasdite në Top Channel dhe t'ju kemi dhënë një mesazh të gjithëve që të zgjedhin klinikën e duhur dentare dhe të kujdesen për shëndetin e gojës. Kemi mbritur kështu në fund të pasdite në Top Channel, jemi përsëri bashkë nesër. Deri atëherë, mirupafshim. We'll be right back.